Të tjera detaje bëhen me dije pas identifikimit dhe zbulimin që policia bëri për një grup terroristësh iranian të cilët dyshohet se do të kryenin sulm terrorist vitin e shkuar në vendin tonë, në festën e Sultan Nuvruzit. Burime nga grupi hetimor sqaruan se nga hetimet ka rezultuar se antarët e kësaj celule i siguronin informacionet nëpërmjet një antarit të tyre, por që realisht ishte infiltruar në organizatën e MEG. Hetimet dy vjeçare kanë zbuluar se informatori i celulës që do të kryente sulmin terrorist në 22 mars të 2018 pranë kryegjyshatës ishte Erin Aram, apo i njohur me emrin Alizera Naghashazadeh. Mësohet se ky i fundit ka hyrë disa herë në vendin tonë nëpërmjet një pasaporte australiane dhe me arsyetimin se në kampin e Mujahedinëve i ndodhur në Manc të Durrësit, do të takonte familjarët e tij. Po ashtu brenda këtij kampi mësohet se strehohet edhe nëna e Aram. Nëpërmjet familjes, ai merrte informacionet e duhura në lidhje me lëvizjet që bënin pjesëtarët e opozitës iraniane, që janë dëbuar nga vendi i tyre dhe që janë strehuar në Shqipëri. Ndërkohë hetimet kanë zbuluar se vetë Erin Aram ka qenë edhe një ish antar i MEK. Edhe 2 muaj më parë ai ka hyrë në vendin tonë, madje policia kishte organizuar një operacion për kapjen e tij, por pa sukses. Deri më tani në lidhje me grupin terrorist janë shoqëruar dhe pyetur mbi 20 iranian brenda dhe jashtë vendit, ku të paktën 12 prej tyre janë si të dëshuarit kryesor, që do të merrnin pjesë në sulmin e një viti më parë që u parandalua. Rreti terrorist drejtoi nga regjimi iranian njësisë klandestine dhe sekrete të forcave revolucionare Quds, dhe kishte si synim kryerjen e sulmeve ndaj opozitës iraniane MEK, refugjat mujahedin të strehuar në Shqipëri, zbuluar nga autoritetet e sigurisë në vendin tonë. Kjo celul drejtohet nga operativi i forcave Quds, i njohur si Peyman, identiteti i cilit nuk bëhet i ditur. Ai menaxhon në distancë një numër operativësh në Shqipëri dhe në vende të tjera në Evropën Qendrore dhe Perëndimore. Ndërsa pjesë e kësaj organizate kriminale është edhe Abdul Selam Turgut, një emër ky i skeduar nga autoritetet shqiptare apo të huaja si një trafikant droge.